Pjesë e ekipit Ballshot Dylës i krahës Sardakut është edhe që ndërmohet si Marcelino Preka, një futbollist me shumë perspektivë antar ekipit tonë profesorës që sot ishte në fushë për ball Vllaznisë. Urime Preka ishte ndër më të mirët në fushë për të dyja skuadrat. Faleminderit shumë Gac. Kjo ishte ndeshja e fundit që për të dalë kampion. Ne edhe barazimin na nxjerrte kampion, por këto erdhën vetëm për fitore dhe ja arritëm atë gjë. Një titull kampion me Bylysin do të thotë jo pak për Prekën, pra karriera sportive pasurohet si kampion për një skuadër jo të Shkodrës. Kjo është një arritje shumë e madhe, nga që jam lojtari më i vogël në Super League. Nuk jam nga Ballshi, unë jam nga Shkoda, po arritje e madhe është të dalësh kampion edhe me atë. Një provojë e re kjo me Bylysin, sipas jush pozitive? Shumë pozitive, më kanë ndihmuar shumë, më kanë rritur shumë si lojtar. Falenderoj stafin, më kanë përkrahur shumë. Dhe faleminderit Zotit që jam aty dhe po luaj mirë, po bëj një sezon shumë të mirë. Krahas e Bylysit jeni edhe antar ekipit tonë përfaqësues dhe figura ju ka qenë me të vërtetë e spikatur. E kanë vlerësuar edhe vetë trajnerët dhe specialistët. I kënaqur edhe me kontratën. Unë jam pjesëtar i ekipit kombëtar në moshë 19. Shpresoj të kapi shpresat tani europianin e tyre, inshallah. Ndërku është folur jo pak e për transfer të jashtë Shqipërije për Marcelino Prekën, keni pasur edhe levizje në fakt të jashtë Shqipërije. Ka diçka konkrete në ofertat e fundit? Unë jam nën kontratë me Ballshin, do mendoj për Bylysin tani, nuk është koha për jashtë, desa të jem nën kontratë. Edhe një javë kampionate në Super League dhe pozita shumë e vështirë për ekipin tuaj. Shpresoni për mbijetesë? Shpresat janë, ekipi është shumë i mirë, nuk e meritojmë atë vend ku jemi aty. Inshallah do Zotit ta mbijetojmë. Kontrata e Prekës me Bylysin sa është dhe si do të jetë e ardhmja? Me Bylysin kam një kontratë treveçare. Tani kemi biseduar për vend për të lëvizur njëri, jam aty i fokusuar. Person e ndron apo dëshiron që të rikthesh në Shkodër nëse do të jenë mundësi të tilla? Po, ku ta marrësh lush për vendin tënd është një ndjesi e madhe, po më shumë mendoj që ti ke jashtë. Shpresoj tani. Preka, faleminderit dhe suksesin e vazhdimsi. Faleminderit ty gjithë.